Vetëm hithër dhe limon receta naturale që kuron anemin. Anemi është një sëmundje që shkaktohet nga mungesa hekurit ose si shenjë shoqëruese e një tjetër problemi shëndetësor. Simptomat e anemis përfshin lodhjen, rënien e flokëve, Taki kardinet e tjera, ilacet dhe kurat farmaceutike janë të shumta, por duhet keni kujdes nga suplementet e hekurit. Kujdesin is duke mësuar më shumë për efektet ansore të këtyre suplementeve. Hekurish ka ktonë oksidim në organizëm, që siel probleme në tretje. Kujdesin is duke mësuar më shumë për efektet ansore të këtyre suplementeve. Hekurish ka ktonë oksidim në organizëm, që siel probleme në tretje. Si pas të dhonave për të parandaluar një problem të tilë, duhet të rrisni konsumimin në ushqimeve të pasura me hekur të tila si barishtet, bishtajoret, panxari, majdanozi e të tjerë. Nëse preferoni të konsumoni suplement, sigurohuni që të përmirsoni përthithjen e këti minerali duke shëqyruar gjithmon me ushqime të pasura me vitamina C. Pas diagnostikimit dhe medikamenteve të rekomanduara nga mjeku, ju rekomandojmë të përdorni edhe këtë kur naturale me hithër dhe limon. Hithra është e pasur me vitamina dhe minerale, ndër të cilat veçojmë hekurin. Ajo ka aftësi të përmirësoj tretjen dhe të pastroj gjakun. Limoni është gjithashtu i fuqishëm në pastrimin organizmit dhe përthithjen e ushqyesve. Limoni është i pasur me vitamin C, që siç e tham, edhe pak më herët, ndihmon në përthithjen e hekurit nga ushqimet. Kura me hithra dhe limon kundër anemisë. Duke par vlerat e këtyre dy përbërësve, vjen natyrshëm ideja bashkimit të tyre në një kur të vetme kundër anemis. Pes luk gjelle me i të thata. Mund të përdorni edhe gjethet të njoma, zjeni ujë në një të kur sa po të ketë marë Hiqeni nga zjarit dhe shtoni në të hithrën e thatë, mbyllën kapakun dhe lërin të qëndroj Për 5 minuta, më pas, kuloj lëngun, shtoni në të lëngun e limonit dhe nëse dëshironi shtoni pak mjalt. Nëse keni gjithet të njoma, atërë zjeni bashk me ujin. Këtë pije mund të apini për gjatë ditës, por jo gjatë vakteve. Për shembul, mund të pini një gotë me stomak bosh, një para dite dhe një pas dite. Pia duhet konsumuar për 15 ditë për të shtuar nivellet e hekurit dhe për të parandaluar anemin. Pas këtyre dy jave, Kufizojnë një pirje në lëngut në një gotë në ditë. Mosaroni të bëni limonin pjesë të vakteve tuaja për të përmirësuar përthithje në hekurit. Majdanozi freskët është gjithashtu një produkt që duhet ta konsumoni sepse a i përmban vitaminën C dhe hekur.